sot në kuadër të manifestimit të epopeu që kës 5-6-7 jemi këtu me turnirin e veteranve të të gjitha trojeve shqiptare. Është ekipi nga Malizi, Macedonia, Shqipria, Kosova dhe Lugina e Preshevës. Në nderim të komandantin ton legjendar fal tyne kemi fitu lirin dhe sot pikrisht fal këtyre njerëzve dhe fal fillimit të kësaj dhe të kësaj ngjarje dhe të UÇK-s jemi sot bashkë dhe mundemi të jemi të gjithë shqiptarët bashkë kudo që kemi një manifestim apo kudo që kemi ndonjë ngjarje që neve e manifestojmë. Pra, fal sakrificës tyne e kemi edhe lirin sot, kështu që ne do të nderojmë gjithmonë dhe këtë turnir do ta bëjmë tradicional që do ta për çdo vit do ta marrim në këtë kohë në këtë vend. Fillimisht do t'ju lutem që të nderojmë himnin ton kombëtar. Të gjithë pranishme dhe gjitha ekipet e trojeve gjithë kombëtare nga Vlora, Tetova, Pulqini dhe Lugina për këtë turnir i cili do tjetë i përhershëm për neve dhe gjitha këto të troje dhe më lejoni të shpalli të hapë për këtë në kryetari Divrani dhe në vazhdim naturisht. Ciao, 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 ciao,